shkruan Mero Baza. Gjykata e lartë do të shqyrtojë sot një nga çështjet që kanë bënë me legjitimitetin e PD-s. Nuk është ndonjë vendim që e mbyll tërësisht atë proces, por përmbyll një nga çështjet për cilat apeli i ka dhënë të drejtë Lulzim Bashës. Dhe Berisha ka paralajmëruar protest para gjykatës së lartë, pasi me shumë gjasa është i bindur se gjykata do të lërë në fuqi vendimin e apelit. Paralelisht me gjykatën e lartë në GJKO, Sali Berisha dhe i biri i tij Shkëlzem Berisha kanë punë me drejtsinë. Sali Berisha është në gjykatë për të shqyrtuar masa arrestit kërkuar nga SPAK, kurse i biri është në hetim për çështjen e gërdecit dhe paraqitet në SPAK. Te këto dy gjyqet e tjera nuk paralajmëroi protesta, por vetëm për gjyqin e gjykatës së lartë. Arsyeja pse nuk proteston për të treja gjyqet janë të ndryshme. Por më e rëndësishmja është që nuk ka njerëz as për një protestë dhe jo për tre. Nuk pati për vete as kur ju propozua heqja e imunitetit dhe as kur ju hoqën në parlament, dhe kjo e dëshpëroi shumë. Tani shpreson se SPAK-u për logon e PD-s do ketë dhe u ka bërë thirrje të shkojnë para gjykatës së lartë. Shpresoj se më shumë se sa vendimi i gjykatës të jetë i dëshpëruar nga ata pak njerëz që mblidhen para saj. Edhe pse e di këtë rrezik, sërish tenton ta zhvilloj protestën. E di që ajo protesta nuk e impresionon gjykatën, pasi nuk ka asnjë emocion nga njerëzit që protestojnë para saj. Gjithmonë një palë është e pakënaqur nga vendimet dhe gjykata nuk mërzitet për këtë gjë. E di që ajo protesta mund ta dëmtojë dhe më shumë imazhin e tij, por as për këtë nuk mërzitet. Më shumë se sa të tregoj forcë, Sali Berisha tani ka nevojë të tregoj që është viktim. Ai tani kërkon sa më shumë skena viktimizimi, ai nuk kërkon të friksoj diku, por kërkon një skenë ku të vajtoj. Fjala vjen pak njerëz të dëshpëruar para gjykatës, njerëz që ankohen, që u kanë marrë vulën dhe siglën, pasaj lajmet që Berisha është në gjykatë, që Shkëlzeni është në SPAK, që Jamarbri është në arrest, që SPAK ka thënë argitat mos i shkojnë në shtëpi pa leje, apo që në Facebook nuk mund të drejtojë më aktivitete politike e të tjera skena si këto. Pra e gjitha, çfarë i duhet Berishës tani nuk është që të duket i fortë, por që të duket i viktimizuar, që e kanë vënë përpara gjykatat, prokuroria, pushteti e gjithkusht tjetër. E vetmja gjë që nuk ka llogaritur është nëse i vjen vërtet keq dikujt për këtë gjë. Shikojeni sot para gjykatës.